Kryetari I Sindikatës së Kontrollerëve të Fluturimeve Aleksander Tasevski është ftuar në bisedë zyrtare në polici, për shkak se drejtorët na kanë parashtruar kallëzim për kërcënim nga Tasevski. Denoncim nga anë e dy prej drejtorëve, Fahrudin Mehmeti dhe Asim Deari, të cilët kanë ngritur kallëzim penal ndaj meje në bazë të një emaili që është dorëzuar për shkak të ndjenjes së kërcënimit të sigurisë së tyre të jetës. Të Aleksander Tasevski, Sindikata Kontrollerëve të Fluturimeve. Ministria e Brendshme konfirmoi informacionin se Tasevski është ftuar në bisedë. Por kryetari I sindikatës mohon që emaili që u ka nisur drejtorëve të ketë pasur kërcënime, siç ata pretendojnë. Sipas Tasevskit, përmbajtja qëllimisht është keq interpretuar që më pas situata të mund të përdoret si presion që ai dhe sindikata të tërhiqen nga reagimet për punësimet, siç I quan të panevojshme dhe jo profesionale. Hapat e fundit të ndërmarrë nga inxhinierët dhe teknikët që kanë dhënë dorëheqje nga postet e tyre, sipas Tasevskit, u kanë futur frikën drejtorëve. Prej sot do të fillohet me deponimin e dorëheqjeve nga kontrollerët e fluturimeve dhe ndihmës së kontrollerëve që kanë poste drejtuese si instruktor dhe shefa të turneve. Trafiku ajror nuk pranon kompromise me asnjë çmim, thot Tasevski. Tek ne janë rreth 20 deri 30 persona që janë në poste të tilla, për të cilët presim sot të nisin të japin dorëheqje. Besoj se s'do ndalet këtu dhe presim edhe të tjerët shërbime të vazhdojnë me këtë tren që të tregohet se më shumë fundi dhe nuk mund të vazhdohet në këtë mënyrë. Nëse drejtorët vlerësojnë se mund të punojnë me presion ndaj të punësuarve dhe sindikatës, me këtë mënyrë punësimesh le të vazhdojnë të punojnë vetë nëse janë të aftë për këtë. Ashtu siç po shkojnë punët në të ardhmen, mund të ketë grevë të gjithë të punësuarve dhe të ketë mbyllje të hapësirës ajrore në të gjitha sektorët.